se na keni ardhë, unë ju falenderoj shumë që jeni sot në studio. E vlerësoj shumë faktin që sot ju kemi këtu, ëh. Faleminderit shumë juve. Mirë se na ardhët, faleminderit shumë që jeni në studio. E jani ju lutem, uluni dhe reautohuni. Duke qenë se jeni nga Skëndera, i sigurisht fillimisht do doja dija se si ndiheni krahas situatës që aktualisht është duke u përjetuar atje. Faleminderit për juve për ftesën. Përshëndetje gjithëve. U kam një moment shumë i vështirë. Me qenë se na... Sigurisht ju nuk jetoni atje, por me gjithate keni parë situatën. Jo, jetojna po edhe këtu, jetojna edhe në fushë Kosovë, po edhe atje, po për momentin i na ka këtu. Vesë që shtu mos informatav, si po i morun pe i familjarve. Një situata shumë e rëndë. Nuk shkuat fare për ta parë gjendjen në shtëpinë e juaj? Jo, kemi në vllazërit atje, i kemi shtëpinë atë, na kanë informu për situatën, e kanë parë në përmes medjave, dhe ka qenë me të vërtet një të merë i vërtet, po falenderit për Zotit që nuk ka pas viktima, damet materialin shumë të më laqish në ka njëftu, po damet riparohen, falenderit prapë Zotit që viktima nuk ka. Kjo është shumë rëndësishme, në faktë. Vërshimesh ka pas edhe ma herët, po ju në tretmanin ka së të madhë, si sashtë. Në 1979 ka pas vërshime, kem pas ato në fshatën të në klinë eper, është lëndua dhe ura, është gjysa e rrugës, është shput nga vërshimet, po jo me ka që vërëll të madhë thujt që ka pas. Tash ka qenë diqka e pabesushme. Dhe në fakt e papritur, duke qenë se... Si zakonisht, të vërshimet e papritur. Në janar zakonisht nuk ka ndodhur, nuk mbajnë mend ke ndodhur vërshimet të tila. Me gjithat, ju jeni këtu për të folë për jetën e juj, për punën e juj, martesën e juj, që mbi gjitha është një histori interesante, ëh? Si do të qiftë ka histori në vetë në vetë. Cile është historia juaj? Po, unë jam avdhla bajraktari, jam feju në 1993, 1994 një martu me shoqen. Kam vazhdu jetën si atëherë kam qenë studime në atë ko, qështu. Për si u takuat ju të dy me njeri tjetërin? Në me mësit. Me pa me mësit. Asë mësit s'ka posë, po boba i Abdullahit. Ka posë qef, edhe boba jenë dhe janë pajtu dytë. Do të të kashmir ju ka një orë babalaret, sa mja që lu që ju me posë një martes ka shlumëtur për 38 vjetë. Posë edhe mishë për para se kam edhe mutërë nësaj për vlavën. Kam edhe... Ashtu në ka njuftë mirë dhe këna njuftë mirë. Ju edhe pas 38 viteve martes, sigurisht e keni një harmoni shumë të mirë me njëri tjetërin, e keni një lidhje shumë të mirë. Por cilat mund të themi zonë që ishte periuda ndërshta më e vështirë në jetën tuaj si qeftë? Ajna, si qeftë, periuda ka shumë vështira, se jetë aspit se kjo ka një angazhun shumë, njëhen studime, u mirë me aktivitete shumë, me pajtimin e gjoqe, në shkolla, kur janë me pa puna, për me grumbullu tulla, për me ju qupë mësuzve, unë krej me thmi, u dufë më merën ma shumë me ta, po ja kina dollë. Ma ti ka qenë angazhuar dhe në periudën e luftës, a? Edhe në, po edhe në periudën e luftës, o ka shumë e angazhuar, o ka në shtarë. Por sa ishte e vështirë, zënja e rje, më u kujdes për 6 fëmi, e vetme, si në, pa bashkë shorti në krahë? Për e vështiru ka shumë, për ta unë e kena ditë se pa shku në këtë mënyrë, pa u ka ndikosh kontribut për këtë venë, zbohet, dhe kjo ka vendus me shku dhe nësë, s'ku mujtë me i tha kërgjë, se ta unë ka në problemi vetëm Kosova me shliru. Por si unë djetë ju kure latë gruan 6 fëmijët të vetëm, pa i ditë se qëfar do të ndodhë, sepse realisht nuk... Nuk i është ditur të ardhëmës? Shumë e vërtetë është... Po familia, gjithë kushe din që është familia e shajtë. Po për shkak të Kosovës, që në ato rrethonat të kupune që ka qenë, e kem ditë shumë kjo ardhë që liria nuk vjen pa mund dhe pa njërë shumë të modë. Edhe si qdo njëri, edhe si qdo ushtar tjetër i Kosovës, që e ka sakrifiku vetën edhe familjen, edhe në më ka dashtë me sakrifiku jo, me një dëshirë të veçantë, po është dashtë. Në momentër nësë si kam diplomu, se veç shoqet njëftoj, pak unë kom qenë antari i këshillit pajtimit gjatë në viteve në 1990, dihet 1990 është mbyllë
Çdo aktivitet më me thon Kosovë është pasivizu, është bërë organizimi i shkollave në ato vite, është me të shkolla arsimtar pa financim, është dashë më angazhu dikush edhe, në atë ko, unë jem zgjedhë kryetari këshillë.